7 muaj më parë, Ministri Bujtësis, Pyltaris dhe Zhvillimit kishte denoncuar publikisht uzurpimet në stanka të rrugovës. Me qënë se nuk pati reagime për këto denoncime, a vendosi që pyetjet se në pronsit kujt janë vilat të bëj për mes rjetit social Facebook, duke publikuar edhe fotografi. Për kundër ofrimit të gjithat dëshmive dhe, dhe fakteve, Prokuroria nuk kanë dërmor asë një për më shumë se 7 muaj, si kurse në shumë zona duke përshirë edhe villat në Stonkaj, që janë të ndërtuara në pronën shtetërore. Por në fotografi nuk janë paracitur të gjitha vilat. ATV-ja ka siguruar dosjen e plotë të pronave të uzurpuara në këtë pjesë të bjeshkëve të rrugovës, të cilat i takojnë Institutit Bujqësor në Pej. Ministria Bujqësis në vitin 2022 kishte bërë një hulumtim të cilin e posedon ATV-ja, si pas të cilit shiet se numri totali parcelave të uzurpuara në stankaj është 21, me njësi përpajqe prej 90 hektarësh. Pjesa më madhe si përfaqës janë prona të lira, pa degradime e eksploatime. Një pjesë e madhe si përfaqës është e mbjell me pisha ku ka kolosa, dërka që në disa parcela ka të ndërtuara objekte banimi. Në këtë si përfaqë janë të ndërtuara 26 vila. Me gjitha në bastë të fotografive të bashkë gjitura duket se uzurpatorët e ka mënduar mirë vendin se ku do të ndërtojnë ato. Të gjitha vilat janë ndërtuar në afërsi të rrugës që i lidhë fshatrat për t'ju dhenë qasje më të lehtë për se cilin prej tyre janë bërë fotografie e janë zjerë dokumentet të pronsis, por në bas të gjetjeve, nuk është evidentuar se kush janë uzërpatorët e tyre. Lidhur me denoncimin e Ministrit Faton Pece, zëdën si prokuroris themelore të pejes, Shkodran Nikqe, ka shpjeguar se lidhur me rastin kanë autorizuar policinë e Kosovës për marje në informatave dhe se prokuroria që nga filimi është marrë me këtë qështje. Si pas ti, Prokuroria ka hetuar edhe ndërtimet të tjera dhe jo vetëm ato ndërtimet që janë në tokë të shtetit,